Dritandajti është mbyllur për jetë në qeli për vrasjen e 4 efektive të policisë në vitin 2009 në Durrës. Gjykata e lartë ka vendosur që të ndryshojë vendimin e shkurtit të 2019-s të gjykatës së apelit për krime të rënda. Trupi gjykuese përbërë nga Ilir Panda, Sander Simoni dhe Artur Kalaja vendosën të pranojnë rekursin e ish prokurorisë për krime të rënda, që kundështoi vendimin e dënimit të Dajtit me 25 vite burg. Prokuroria kërkon të lihen në fuqi vendimi i shkallës së parë që dënoi Dajtin me burgim të përjetshëm, duke mos i pranuar gjykimin e shkurtuar. Nga 2009 kur u arrestua deri në vitin 2019, Dritandajti ka zhvilluar një betejë të ashpër me drejtësinë. Ai pretendon se ato operacioni që u zhvilluan në 7 gusht të 2009-s në Durrës për arrestimin e tij nuk i kishte njohur se ishin efektiv të policisë, pasi nuk kishin shenja dalluese. Dritandajti do të vuajë dënimin në burg të sigurisë së lartë. Ai u shpall pranëtor për vrasjen efektive Kastriot Feskaj, Altin Dizdari, Sajmir Dyçkollari dhe Fatos Xhani. Ngjarja ndodhi në 7 gusht të vitit 2009 në Durrës gjatë një operacioni për arrestimin e tij. Në atë kohë Dajti ishte në kërkim nga drejtësia jonë pasi ishte arratisur nga dhomat e izolimit të gjykatës së Tiranës në 17 nëntor të 2003-shit i vetëm. Ai mori një pistolet nga tualetin e gjykatës e vendosëm më parë nga miqtë e tij. Me këtë pistolet ai u drejtua policëve të Togës dhe qelloi disa herë në ajër. Dajti në 2003-shin akuzohej për vrasjen e biznesmenit Agim Beqa në vitin 1999. Për këtë ngjarje është dënuar me 20 vite heqje lirie.